para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Astrologjia ka tërhequr gjithmonë vëmendjen e njerëzve për të zbuluar më shumë për karakteristikat e tyre personale, përfshirë dhe sferën e seksit dhe erotikës. Nëse keni qëndrime të hapura ndaj shenjave të zodiakut, mund të gjeni disa paralele interesante midis personalitetit të një individi dhe stilit të tyre të erotikës. Këtu do të shohim tre nga shenjat më sensuale të zodiakut dhe tipat e tyre që i bëjnë ata aq tërheqës në fushën e pasionit dhe ndjenjave erotike. Akrepi. Akrepi është një nga shenjat më të pasionuara dhe të thekur seksualisht në zodiak. Ata janë të prirur drejt një ndërveprimi emocional dhe fizik thelbësor në marrëdhëniet e tyre. Në sferën e erotikës, akrepi ka një energji të përmbushur me pasion dhe intensitet. Ata janë tërheqës për sfidat dhe eksperiencat e reja në fushën e seksit dhe janë të gatshëm të eksplorojnë kufijtë e tyre për të arritur një ndjenjë të thellë të lidhjes emocionale dhe fizike me partnerin e tyre. Luani. Luani është një shenjë tjetër e zodiakut që shfaq një prirje të fortë drejt erotikës dhe pasionit. Ata janë tërheqës për ndjenjat e shfaqura hapur, për flamurin e tyre, personalitetit dhe karizmën që i bën ata aq tërheqës për të tjerët. Luani adhuron të ndihet në qendër të vëmendjes dhe mund të jetë shumë eksperimentues në sferën e seksit. Ata preferojnë një stil tërheqës dhe emocional në marrëdhëniet e tyre, duke kërkuar një partner që i përmbush nevojat e tyre emocionale dhe fizike. Peshorja, megjithëse e njohur për qetësinë e saj, ka një anë tjetër të thekur në fushën e erotikës. Ata janë tërheqës për ndjenjat e theksuara emocionale dhe pasionin e fshehur në sipërfaqen e tyre të qetë. Peshora shfaq një ndjenjë të thellë të lidhjes me emocionet dhe mund të jap një intensitet të papritur në marrëdhëniet e tyre intime. Për peshoren, një ndjenjë sigurisë dhe lidhjes emocionale me partnerin është e rëndësishme për të eksploruar dhe për të shprehur pasionin e tyre të brendshëm. Në përfundim, këto janë vetëm disa nga shenjat më sensuale të zodiakut që shfaqin një prirje të thekur drejt pasionit dhe erotikës në marrëdhëniet e tyre. Është e rëndësishme të kuptoni se çdo individ është unik dhe ndikimi i shenjës së tyre në personalitetin e tyre erotik mund të ndryshojë nga personi në person.